Shiko se duhet bëj një përshëndetje për aktorin më të vogël të filmit I Love Tropoja. Jordan. Jo. Jo, është një djalë që është 6 vjeç. Është Joel Mamaçi që është djali im. Joeli. Të dua shumë baba. Dhe ai kur gëzohet ka një gëzim të tillë kështu që ja bën këtë. Tani do të ta nxim jetën. Më falë se unë po pi çik Luanën, do ta pish dhe ti Luanën mirë.